U zhvillua ditën e sotme me një takim rajonal me ekspertë mjedisit me temë menaxhimi integruar i pyjeve përgjat lumit Drin. Pjesë e këtij takimi ishte edhe zëvendës ministre e turizmit dhe mjedisit Almira Xhembulla, e cila theksoi se pyjet janë një ndërburime natyrore kryesore në vendin tonë, ndaj këto projekte rajonale janë të rëndësishme për përmirësimin dhe menaxhimin e tyre. Gjithashtu projektin e vlerësoi dhe prefekta Qarku Shkodër, Majlinda Angoni. Pyjet e kullautat në Shqipëri, por kryesisht pyjet sigurisht janë një nga burimet natyrore më të rëndësishme. Dua të them që nga inventari i fundit i vitit 2021, Shqipëria ka rreth 1.3 milion hektar pyje. Nga këta janë 46% të sipërfaqes së tokës që janë të mbuluara nga pyje dhe bashkë me kullautat bëjnë 65%. Pra është një territor shumë i konsiderueshëm i këtyre, le të themi, burimeve që kanë në një farë mënyrë një rol të jashtëzakonshëm. Po sa i takon mirë menaxhimit të pyjeve dhe kullautave, patjetër që ka problematika që janë shumë të rëndësishme për të adresuar. Më vjen mirë që ka një qasje rajonale, që të tilla projekte nuk ndalin vetëm në një hapësirë të kufizuar, por si e mira për bashkët, ashtu edhe dëmi është përtej asaj të kufizuarës. Përveç se njësive personale, tashima institucioni prefektit ka edhe detyra institucionale. Si pas drejtorit të analizës dhe performancës në Agjencinë Kombëtare të Pyjeve, Kleti Starja, synimi këti projekti është investimi në pyje në territorin pranë bazenit Drinbun. Ky është jo projekti i parë që zhvillon vendi jonë transbondër me fqinjë tanë me vendet që kemi komshi. Ka për qëllim të ndërmarë apo të pyllëzojë territore të degraduara të bazenit të mbledhës të Drinit dhe është një synim i këti projekti për të zbutur efektet e ndryshimeve klimatike në rajon. Ministria Mjedisit do të shpallë vitin 2024 si vitin kombëtar të pyjeve, ndërsa pritet që të ketë një vëmendje të gjithë strukturave sa i takon pyjeve dhe kullotave në vendin tonë.